Vendimi për caktimin e vendit ku do të shkatrohen armët kimike siriane do të merret të premten në Hag të Holandës. Organizata për ndalimin e armëve kimike e cila bashkëpunon me OKB-n do të bëj publik planin e demontimit të arsenalit të regjimit të Assad, shoqëruar me vendet që do të përfshihen në operacion. Një prej zëdhënësve të Komisionit Evropian tha sot nga Bruxelles se procesi do të jetë i garantuar dhe se nuk do të ketë rrezik për vendin e përzgjedhur. No decision has been formally taken. Of course, we will be. Ende nuk është marrë asnjë vendim zyrtar. Procesi për zgjedhjen e armëve kimike është një çështje ndërkombëtare dhe jo shqiptare. Cilido qoftë vendi i përzgjedhur për zgjedhjen e këtyre armëve, ne besojmë se procesi do të jetë i garantuar dhe nuk do të përbëjë rrezik për qytetarët e atij vendi. Edhe zëvendës ambasadori amerikan zoti Henry Jordan gjatë një vizite në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës ka përsëritur se procesi i shkatrimit të armëve kimike do të zhvillohet me siguri të plotë. Procesi i armëve kimike është një çështje ndërkombëtare, e cila do të kryhet nën siguri dhe mbikëqyrje të plotë.